Moti keq godet vendin disa qytete mbeten pa energji elektrike. Rreshtet e dëborës kanë sjell probleme me furnizimin me energji elektrike në disa zona të Dibrës, Bulqizës dhe Matit. Mësohet se 11 fidera që furnizojnë këto rrethe kanë pasur defekte për shkak të rreshtjeve të dëborës. Burime pranë operatorit të sistemit të shpërndarjes në rajonin e Burelit, bëmë dije se ekipet e gjitha agjensive janë në teren prej orëve të mëngjesit për të riparuar defektet e shumta që kanë ndodhur sidomos në zonat e thella të qarku Dibër. Kemi riparuar 6 nga 11 fiderat që kishin defekte, tha zyrtar të OBSH Burel. Më kritike paraqitet gjendja në Sllov, Zall, Dardh, Arras e Gollëbord. 5 fidera nuk janë rikthyer ende në punë. Ekipet po punojnë kudo për të përmirësuar rikthimin e energjisë elektrike, por dëmet e shkaktuara janë të mëdha, shtuan drejtuesit e OSSH-s.